Rikthehemi bashkë në transmetim të Drejt për Drejt. Himara ka njohur dje zgjedhje të parakohshme, të cilat kanë ardhur me një rezultat fitore për zotin Vangel Tavo me 5022 vota dhe zoti Gjikuria ka marrë 3545 vota, pra me një diferencë prej 1477 vota. Për zgjedhjet në Himar do të flasim tani në një lidhje të Drejt për Drejt Skype me juristin Skerdian Dhuli, i cili ka ndjekur nga afër, po ashtu të gjithë fushatën zgjedhore të zotit Gjikuria. Përshëndetje, zoti Dhuli. Përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi të komunikoj me ju. Sigurisht, ndoshta për ju mund të jetë një ditë e mërzitshme kjo e sotmja, përpos rezultatit dhe fitores zotit Tavo, po unë ju kam ndjekur edhe në daljet tuaja publike, ku ju shpesh keni hedhur akuza dhe ndoshta në një farë forme ju si opozite, kam fjalën, jo ju personalisht, nuk në një farë forme keni pohuar se e pranojmë këtë rezultat, por tani është rada e SPAK-ut për të vijuar më tutje, edhe ndoshta për ta kontestuar, për të hyrë hetimet, sepse hidhni akuza ndaj majorancës që ka bërë presionet shumë të doja të ndalem pak këtu. Që do me thënë është rada e SPAK-ut, zoti Dhuli? Tina, këtë deklaratë kam bërë unë sot. Nuk e di kush e ka bërë tjetër nga zyrtarët e Partisë Demokratike, po e keni bërë ju, po unë ju mora në tërësi si opozisë, edhe zoti Noka ka dalë sot edhe ka folur ku ka thënë që këto janë zgjedhjet të cilat janë më të shpifura që kemi parë kështu me radhë. Ka që t'jemi korrekt. Unë, kur jam referuar që tani fillojnë punë e SPAK-ut, nuk e kam fjalën që SPAK-ut merret në procesin zgjedhor. E kam fjalën që SPAK-u ka punë me Bashkinë e Himarës, me institucionin, me çfarë është gjeneruar në atë institucion prej 13 vitesh. E qartë, okay. Bashkia e Himarës ka një, do me thënë, kur unë them që procesi i farsës elektorale ditës djeshme e pranoj, nuk është se pranoj standartin atë i procesi. Pranoj e thjeshtë rezultatin? Shiko, Partia Demokratike nuk është se je pas gjë në rast se e pranon apo jo rezultatin e ditës djeshme. Çështja është se për mua kjo është kapitulli i mbyllur. E pranojmë ne apo nuk e pranojmë ne procesin elektoral të ditës djeshme, kjo nuk prodhon asgjë në finalen e vetë. Çështja është që po, pas ditës së djeshme, është puna e SPAK-ut të vazhdoj të merret me atë institucion. E kam thënë këtë dhe do vazhdoj ta them e ta rithem vazhdimisht. Po, më nevojitet një SPAK më vete, vetëm për grabitjet që ka ndodhur në vijën bregëtare të Bashkisë së Himarë, nga Palasa deri në Kakome. Dhe këtë unë nuk është se po e them vetëm 48 orët e fundit, e kam thënë këtë më shumë se 15 muaj. Jo, unë ju pyetja për të saktësuar akoma më shumë, sepse ndoshta mund të jetë keq kuptuar edhe me procesin zgjedhor, pra ndoshta ju mund ta ankimoni këtë proces zgjedhor, ose mund të bëni denoncime tuaja lidhur me çfarë ka ndodhur dje. Jo, jam referuar problematikave që ka Bashkia e Himarës, ju garantoj që në zyrat të caktuara kanë ngel vetëm kompjuterat, se gjithë shka tjetër e ka sekuestruar BKH-ja, e cila periodikisht zbret në Himarë dhe merë qëfarit nevojiten për doset e korupcionit të cilat SPAK-u i heton. Kemi sot një kryetar bashkije në Burgë si Jorgo Goro, kemi kryetarin në detyri cili është në dertë Burgut, Arqile Volano, dhe do shkojnë në Burgë pra poaj, po për të njëtën akuzë për korupcion e pronat, në këtë rast është dhe përfitues drejt për drejt në vetë para Arqile Volano, pra SPAK-u këto ka punë në bashkijit i marës, do meret me kryetarin e këshillit bashkijak, i cili ka një kalzim penal nga këshiltarët demokrat, pra kur them që nevojitet në SPAK, e kam fjallën për të gjitha problematikat që ka Bashkia e Himarës. Problematika me pronat, problematika me korupcionin, dosjet saktuarat cilat i ka referuar kontroli lati shtetit, pra jo zjesht nësi për problematike, po kontroli lati shtetit i ka referuar në prokurori. Stani referuar në punë e SPAK-ut. Zoti Dhuli, më lejoni të vijojmë bisedën sepse më duhet të fitoj sa më shumë kohë me minutat që kemi në dispozicion për të zauruar një sër
pyetjesh edhe çështjesh të rëndësishme. Ju keni ngritur akuza se ditën e djeshme gjithë Partia Socialiste, eksponentë të rëndësishëm të kësaj force politike, të majorancës së qeverisë, kanë zbarkuar dhe kishin zbarkuar në Himar, teksa era herës edhe zotin Gjikurin e kemi ndjekur se unë do ta pranoj rezultatin, ka thënë ai pavarësisht se këtu ka presione të shumta nga ana e majorancës. Cila të rasteve i referoheni zoti Dhuli që e thoni këtë gjë se personalisht nuk e shoh të ndonjë gjë të jashtëzakonshme një pjesëmarrje edhe të Partisë Socialiste dhe eksponentëve të rëndësishëm të saj për të mbështetur një kandidat të tyren si zoti Tavu, i cili garonte në një vend edhe në Himar, në vendin ku duket se ka qenë një zonë nxehtë dhe më herët si pasojë atyre që i dim të gjithë tani më. Kur flas edhe kur e kam thënë ditën e djeshme, po edhe sot që ka një numër të shtuar të administratës publike, të zyrtarëve të lartë, nuk e kam fjalën vetëm për ditën e djeshme. E kam fjalën për gjithë enturazhin e shtetit i cili u dislokua në bashkinë e Himarës. Çfarë lidhje ka IKMT-ja, drejtoria e tatimeve, AKU-ja, inspektorati i mjedisit, sigurime shoqërore, ku diun një duzin institucionesh të cilat zbarkuan në gjithë territorin e bashkisë Himarës dhe bën një presion, një terror të pa imagjinueshëm. Terror të tipit çfarë lloj terrori? E keni denoncuar nëse terror, keni fakte për këtë gjë? Po pa tjetër, ja çfarë terrori? Në të gjitha bizneset e vijës bregdetare dhe patëm dhe problemi datës gjedheve ishte edhe kjo, sepse duke pas parasysh që jemi në kulmin e sezonit turistik, bizneset që operojnë në sezonit turistik janë në një farë mënyre të zhveshura nga imuniteti, sepse janë të shantazhueshëm. Në muajin maj të vitit kaluar, ku ne bënim fushatën elektorale, bizneset e turizmit i këshin vërë ishin të pahapura, i këshin vërë në qelsin. Në muajin gusht, që flasim sot, bizneset e turizmit janë të shantazhueshëm. Do marrë vetëm një rast. Në borsht, ne kemi marrë në këto zgjedhje 170 vota. Vitin e kaluar kishte marrë 314. E dini që unë nuk gjeja dot komisioner për 4 qendrat e votimit në borsh, po e dini pse? Sepse demokratët thoshin votën ta japim, në komision mos na qosen a bëjnë gropën tatimet, sigurimet shoqërore, apo institucionet e tjera. E keni ditur këtë gjë ju, zoti Dhuli, për pare se të merrni pjesë në këtë proces të votimeve, se gjithmonë opozita ka këto pretendime që majoranca vjedhë bën presione, vjedhë vota, përdorë administratën në këto raste? Edhe kishit marrë ndonjë masë ju për këtë gjë, se tani këtë e dëgjojmë hera herë sa herë ka zgjedhja. Ja të të shpjegoj, e vetëm masë që mund të marrë në këto raste, është të importoj komisioner nga zonat ndryshme. Nuk kam çfarë masë tjetër të marrë. Nëse shantazhohen njerëzit që do shkojnë në komision për shkak se në përgjithësi ata që shkojnë në komision janë njerëz që shkojnë në çdo proces zgjedhor, sepse do eksperiencën e nevojshme edhe ajo lloj pune, nuk është diçka që mund të çosh çdo lloj personi. Ata lloj njerëzish janë të etiketuar. Dhe sigurisht që masa që marrë është që importoj komisioner nga zonat të ndryshme. Nuk kam çfarë masë tjetër të marrë. Çështja është që po flasim për terror të zhvilluar në të 36 qendrat e votimit të bashkisë së marrë. Në dyert e qendrave të votimit ishin të tenë mbushura me patronazhistë, me administratë lokale, me administratë të institucioneve qendrore. Atëherë pyetja është, a mundet një subjekt politik, Partia Demokratike, apo një koalicion opozitar, çfarësi e ka, në këtë rast, të përballoj të gjitha institucionet shtetërore? Në bindjen time personale nuk e ka të mundur. Po më jepni një përgjigje edhe për procesin zgjedhor të 2025-s, ku duket se opozita sipas jush nuk do ta përballojë prap këtë presionin e majorancës, apo do të mbas zgjedhjet, një formë justifikimi kjo? Okej, jo përkundrazi, do të jap një shpjegim edhe një lajm ekskluziv. Shpjegimi është ky. Partia Demokratike në vitin e kaluar fitoi sepse Edi Rama vëmendjen e Himarë kishte 1-të 61-të. Ne ishim një nga 61 bashkitë e vendit ku Edi Rama duhet merrej me të gjithë. Kësaj radhe u bë gjithë shteti vetëm me bashkinë e Himarës. Ajo që ndodhi në Rrokozhin në zgjedhjet e kaluara ku Partia Demokratike e fitoi e përmbysi me manipulim kutin e burgut dhe KQZ-ja në vend të anulloi kutin e burgut, anulloi gjithë procesin dhe mbas del Edi Rama me 2000 vota, është qartë as i manipulim, ndodhi në Kukës e një ta gjë. Po si ka mundësi që vitin e kaluar, Jorgo Goro dhe Edi Rama marrën 3800 vota në bashkinë e Himarës,
dhe pas gjithë këtyre skandaleve në 15 muajt e fundit, e tira mashtohet me 1700 vota të tjera. Ndoshta t'ju them unë një supozim, sepse data 4 gusht i korrespondon një piku të sezonit turistik, që mund të jetë në disfavor të opozitës, për të gjitha ta votues që në 2023-shin kanë votuar dhe nuk janë gjendur ndoshta në himar, ose edhe ata persona për të cilët u kishin skaduar kartat e identitetit, për cilët do flasim pak, se dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme e këtij procesi. Tani po t'jap edhe atë që ta premtova si lajm ekskluziv. Më thuaj. Brenda koalicionit ka pasur diskutime që këto zgjedhje të bojkotoheshin. Për shkak se duke qenë se ne e fituam bashkinë në zgjedhjet e 14 majit dhe nuk na e lanë ta drejtonim asnjë ditë, një pjesë e caktuar e demokratëve apo e aleatëve tanë, kanë pasur idenë, pretendimin që ne ta bojkotonim të procesin zgjedhor. Po pse? Unë, duke qenë se edhe në 2019 kam qenë kundër bojkotit të zgjedhjeve, aso kohë isha antar i Këshillit Kombëtar Partisë Demokratike, kam folur dhe kam votuar kundër bojkotit të zgjedhjeve në Këshillin Kombëtar, sigurisht që nuk mund të ndryshoja qendrim sot dhe të pretendoja që të bojkotonim zgjedhjet. Më mirë e humbur betejë apo në luftë sesa e dorëzuar në tavolinë. Po pse është kërkuar bojkoti i zgjedhjeve? Cila ka qenë arsyeja, zoti Dhuli? Arsyeja pse është ideuar bojkoti i zgjedhjeve është shumë e thjeshtë. Ne e fituam dhe Edi Rama nuk na e la. Pse mendon që do ta fitojë, që do na e lërë sërish tani, kur ne e fituam një herë dhe Edi Rama shkatroi gjithë institucionet e shtetit, vetëm që ta mbante me dhunë 15 muaj bashkinë e Himarës. Pra ju e dini në një farë formë rezultatin e këtij procesi zgjedhor? Por, e parashikoni, mund të themi. Jo e dinit. Po, patjetër që kam parashikuar, jo në këto shifra, po disi kam parashikuar rezultatin. Po çfarë duhet bëja? Të dorëzohesh që në nisje, po më mirë një betejë e humbur në betejë sesa e dorëzuar në tavolinë. Unë nuk e kam pranuar kurse si vendimin e Partisë Demokratike në 2019-ën dhe e ritheksoj, kam votuar dhe kam folur kundra atyre në Këshillin Kombëtar, sepse më duket e palogjikshme të largohesh nga betejë. Dhe çfarë e bëri opozitën të ndryshojë mendim për të marrë pjesë në këtë proces zgjedhor? Sepse kemi qenë dy qasje të ndryshme në këtë diskutim dhe për fat të mirë ka fituar qasja që si ishte vetëm imja, po ishte edhe disa zyrtarëve të tjerë Partisë Demokratike, që kemi qëndruar ides që ne nuk mund të bëjmë bojkot procesit zgjedhore, edhe me riskun e madh që ato mund të humbasim. Duhet humbasësh, por duhet të mbasësh me dignitet, duhet të mbasësh në betejë. Jo gjitha betejat fitohen, por nuk mund të perceptohet që betejë të dorëzohet tavolinë. Së paku në atë kapacitet politik sa unë kam, kjo nuk është në qasjen time kurse si asu ka qenë ndonjëherë. Okej. E di theksoj. Sigurisht unë ju jap të drejtë, i mirë kuptoj edhe ata demokrat apo zyrtar të aleatëve tan, të cilët mendonin që ky proces zgjedhor do të jetë një farsë dhe më mirë ta bojkotojmë. Unë vetë i qëndroj idesë që kundër Edi Ramës duhet bërë betejë në çdo rast, në çdo moment. Dakor, edhe ne si qytetarë në fakt na vjen mirë sepse opozita duhet bëjë betejë për qytetarët dhe pastaj për gjitha objektivat që ajo ka në vete, po më lejo t'ju bëj një tjetër pyetje, ku gaboi opozita në këtë proces zgjedhor zoti Dhuli dhe kur them kur e bëj këtë pyetje i referohem dy pikave mund të ketë shumë të tjera, po të paktën dy që un kam mundur të evidentoj. E kam fjalën këtu për 6100 banor, të cilët nuk mundën të votonin si pasojë e skadencës kartave të tyre të identitetit. Pavarësisht pretendimeve që ju thoni se në 2023-shën ata kanë votuar me kartat të tilla të skaduara dhe pastaj fakti që zoti Gjikuria ishte një personazh goxha i rëndësishëm, po ama gjithsesi një individ i cili jeton jashtë Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e njihte pak këtë zonë dhe zonën e Himarës, ndoshta e ka penalizuar disi për postë gjitha problematikave që ju ngreni në raport me majorancën? Atëherë, për pyetjen e parë, ne nuk kemi pasur akses, unë kam thënë edhe për kolegen tuaj mbrëmë, nuk kemi pasur akses për ta siguruar informacionin, për shkak se tani më nuk është më kompani private, ish aleati dikurshëm, po është një kompani shtetërore në varësi të ministrit brendshëm. Pra, ne nuk kemi pasur mekanizmin për siguruar informacionin, sigurisht Partia Demokratike, qoftë në Himar, qoftë në qendër, ka denoncuar edhe raste
më pak të rëndësishme, mendoni ju që nuk do ta denonconim ne një rast kaq flagrant manipulimi, ne thjesht nuk kemi një mekanizëm për ta siguruar një informacion se sa janë banorët e kësaj bashkie, të cilët u kanë përfunduar afati i kartës identitetit. Po mirë, po i gjatë fushatës zgjedhore nuk ka patur një interes nga ana juaj edhe shtabit tuaj elektoral për të ditur që të gjithë këta njerëz se ju i dini me zona ku votohet majtas dhe ku votohet djathtas, a janë të pajisur me mjete identifikimi ashtu siç duhet për të votuar, se në Tiranë për shkak ose në qytete të tjera në ditë votimesh ne nuk shkojmë dot me kartat skaduara për të votuar. Të paktën unë kështu e di. Çfarë ka ndodhur? Ina, çfarë ka ndodhur në 2021-shin dhe në 2023-shin? Me një urdhër të ish-ministrit të brendshëm Bledi Çuçi, qoftë në 2021-shin, qoftë në 2023-shin, është lejuar votimi edhe me këto karta të skaduara, për shkak se karta e identitetit, të gjitha parametrat e saj i ka të pacënueshëm. Pra, parametrat e vërtetësisë që po voton shtetasi Skerdjan Mustafa Dhuli janë të pacënueshëm dhe pavarësisht se kjo kartë ka përfunduar afati, pse unë për shembull jam lejuar të votoja në 2023-shin dhe në 2021-shin me kartën e skaduar dhe nuk u lejo kam të votoj në 2024? Ishte ridhën kjo urdhër sërish? Keni informacione për këtë gjë? Gjete për 2024-s nuk është dhënë kjo urdhër. Për 2023-shin dhe 2021-shin ka qenë kjo urdhër. Atjetër. Tani në raport me kandidaturën. Për cilësi personale, Petro Gjikuria i plotëson 10, është 10 në 10 për cilësi karakteriale personi, si model qytetar për të qenë një kandidat i denjë. Është një burrë, babaxhan, një qytetar model, një njeri që nuk ka borxha askujt, që jetën e vetë e ka ngritur jo duke vjedhur, po duke punuar dhe duke investuar, e ka ngritur aty ku jeta ngrihet me merit e jo me korrupsione, me gjoba e me taksa të vjedhura me histori të tilla. Sigurisht që për gjithë çka thash, Petro Gjikuria e meriton dhe të ishte një kandidat. A kishte kohë të mjaftueshme? Jo, nuk kishte një kohë të mjaftueshme, për shkak se edhe procesi zgjedhor ishte shumë flesh dhe në një farë mënyre ishte koha pa mjaftueshme për fushatë. Ndoshta jo penalizoi ky fakt, besoj. Patjetër, e ritheksoi alternativa e kandidimit të Petro Gjikurisë, vazhdoi të qëndroi idesë që ishte një kandidat shumë serioz, shumë dinjitos, një njeri që... Jo, nuk e vëmë në diskutim këtë gjë, Skerdi, më vjen keq, nuk e vëmë në diskutim se sa serioze dhe sa i arrirë është zoti Gjikuria në punët e ti. Pyetja ime ishte sa popullor, i njohur për Himarën ishte ky personazh në mënyrë që të fitonte më shumë terren edhe në vota. Kjo është çështja. Ina, e thash jo pa qëllim që koha e pamjaftueshme në një farë mënyre i pa mundësoj dhe aksesin në 100% të terenit. Por, shikonim, po si kur unë tani të bëjnë sfidë dhe letë mërzit e miku im Fred Beleri. Beleri fitoj, edhe duke pasur gjitha to problematika që ai veti ka thënë, s'ka nevojt ja the mund, mbi kurizën e ti. Ndërko Petro Gjikuria, që është i figurë kristale pasër, humbi. Cili është mesajë që kemi marrë nga këto zgjedhje? Po ju e thatë vetë në nisit bisedës që Zoti Beleri fitoj se Himara nuk e qënë në qëndër të vëmëndje së Zotit Rama dhe Zoti Tavo fitoj se Himara e qënë në qëndër të Kryeministrit dhe Majorancës, po e si me ferimin dhe logikën tuaj. Pa tjetër, por, po flisni me një, po intervistoni, një person që vitin e kaluar ka bërë fushat dhe në Sarand, dhe kandidati partizanë në Sarand, Ardit Cikuli, ishte kandidati mëj mirë i në 130-120 kandidatëve që kishte në gjithë Shqipërinë. Ishte kandidat perfekt, qoftë për cilësi personale, qoftë për cilësi familjare, profesionale, një djalë i shkolluar në Shqipëri dhe jashtë, drejtues të disa bankave të nivelit 2, një familje model. Dhe e dini çfarë ndodhi? U mblodhën gjithë falangat e krimit, i solli Edirama nga Durrësi, nga Tepelena, nga Lushnja, nga Dreqi i Biri, nuk e di nga mbi, dhe këtë kandidatin model qytetar në Sarandë, e grisën e bën, cop-cop duke e mundur me 2800 vota diferencë. Pra, edhe modeli, kaq i mirë, kaq i arrirë, kaq profesionist, kaq qytetar, jo gjithmonë të rezulton fitues, sepse vjen Alket Hyseni me gjithë çfarë përfaqëson ai pas tij dhe të del fitues. Pra, ne duhet bëjmë karrë momenti që në këtë moment ne duhet hapim një diskutim tjetër, që është një filozofi politike, çfarë qasje ka tani më elektorati në Shqipëri. Sepse të mora dy shembuj, kur ne s'ishte se humbëm me Petro Gjikurin dhe s'pati një kohë të mjaftueshme, dhe unë këtë e pranoj, është pjesë analizës
që kemi bërë ne gjatë këtyre orëve, po që Partia Demokratike do ta bëjë edhe në kryesinë e saj në Imar, ku unë jam pjesë dhe pa diskutim, aty ka aty do të bëhen diskutime që nuk janë për mediat, patjetër. Reflektime brenda partisë tuaj, kam përshtypjen se keni nevojë të bëni reflektime të tilla në mënyrë që të merrni masa përpara një viti elektoral që ju pret, është 2025-a, ndoshta jemi diku te 8 muaj përpara zgjedhjeve, kështu që duhet të merrni masa, ju jep kjo një lloj në një farë forme një lloj mësimi se si do të veproni për zgjedhjet e ardhshme? Po patjetër, patjetër, çdo dështim në vetvete është një mësim. Kush nuk mëson nga hulet merret kot me politikë. Në çdo fushë tjetër, por në politikë vlen më shumë se kudo. Dhe sigurisht që ne në analizën që do bëjmë, do kemi bindur që do ta bëjmë, se s'kemi rrugë tjetër. Do të nxjerrim të gjitha problematikat, jo vetëm ato të cilat janë faktorë të jashtëm, pra manipulimet dhe gjithçka ne parashtruam edhe në këtë emision bashkë, por edhe çështjet e brendshme që i përkasin një parti politike apo një koalicioni, se në rastin e Imarës ishim edhe koalicion, pra në farë mënyre analiza do të bëhet e detajuar, se nuk kemi një alternativ tjetër. 8 muaj më vonë, unë do të jem sërish në fushat, kështu që ndoshta edhe më shpejt se 8 muaj. Për këtë arsye, mendoj që Partia Demokratike e ka të nevojshme një lloj analize, jo thjesht ne në degën e Imarës, po mendoj edhe në qendër, sigurisht që në çdo studio televizive e mua më shtën që zgjedhjet e pjesëme i fiton gjithmonë pushteti. Po atëherë si t'ia bëjmë? Të mos shkojmë në betejë me që se i fiton gjithmonë pushteti. Jo, ju të shkoni pa tjetër në betejë, po Zoti Gjikuria, pyetja e fundit, do të pranoj ftesën e Zotit Tavo për që nën kryetari bashkisë i Marës? Nëse mua do të më bëjë një ftesë e tillë, unë personalisht do të ndjesha i fyer. Nuk e kam bërë diskutim me Zotin Gjikuria këtë pjesë, po unë, si skerdian, do të ndjesha shumë i fyer nëse do të më vinte një ftesë e tillë. Nëse do t'i përgjigjesha me figuracione kësaj ftese, që e ritheksoj, unë do t'i sugjeroja Zotit Tavo të mos e vazhdon të këtë lloj provokimi, se nuk është i nevojshëm, nuk është... Po pse e quani provokim, Zotit Dhuli? Ku nga ana tjetër edhe Zotit Gjikuria ka thënë që unë nuk kam rival Zotin Tavo, kam Zotin Rama. Tani, po pa tjetër... Pse, dua të asërën pak edhe këtë, po pse e quani pikspari provokim? Sepse Petro Gjikuria nuk përfaqëson vetëm veten e vetë, përfaqëson të gjithë demokratët, si puna ime, që ditën e djeshme kanë shkuar dhe kanë votuar për të, duke votuar kundër Edi Ramës. Dhe ku ka më mirë që demokratët dhe socialistët të bashkëpunojnë bashkë në të mirë të gjithë qytetarëve për dhënë më të mirën ndaj tyre? Jo, për kundra si qytetarët kanë nevojë për pushtet, po kanë nevojë edhe për opozitë. Kanë nevojë për një opozitë që e kontrollon pushtetin. Dhe nuk kanë nevojë për një votu, se të ishte ashtu, demokratët votojnë për Edi Ramën. Po që nevojë kam unë që Petro Gjikuria të shkojë në kryetar bashkie? Unë po të ishte për votuar Ramën e votoja vetë. Votën time s'pa kontrollon, s'pa komandon askush. Okay. Unë si demokrat, si votues, sepse që të kuptojmë diçka, unë jam dhe votues i bashkisë Marës, nuk është se jam thjesht. Patjetër, patjetër, po. Më shuaj edhe një kuriozitet. Po, përfundoje se s'kemi shumë kohë, se kam një pyetje të fundit, lutem. E përfundova. Por arsyeja pse Zoti Tavo ja drejton këtë lloj oferte Zoti Gjikuria dhe zyrtarëve të tjerë lokal të Partisë Demokratike, është dhe kjo është shumë serioze dhe dramatike gjithashtu, është sepse Partia Socialiste e Himarës është e gjitha një ngrehin e kalbur në korrupsion dhe Vangjel Tavo e di këtë më shumë se kushdo. Fakti që Edi Rama u detyrua të sjellë kandidat Vangjel Tavon sepse nuk gjente dot dikë në Partisë Socialiste të Himarës është tregues se Partia Socialiste e Himarës nga i pari tek i fundit është thjesht një kalbësire korruptuar për shkak se 13 vite në Bashkinë e Himarës, i madhe i vogël në atë deg lokale është njollosur në korrupsion. Dhe këtë e di shumë mirë Edi Rama, e di shumë mirë edhe Vangjel Tavo. Dhe Vangjel Tavo e di që kudo që ta fut dorën në atë thesin e Partisë Socialiste në Himar, do të gjejë një iriç që të shpon duart dhe po tenton në një farë mënyre, sepse e di çfarë pret. E pret një mungesë e theksuar burimesh njerëzore në Bashkinë e Himarës. Mos mendoni që ne nuk i dim dhe mos mendoni që ne nuk i diskutojmë edhe me miqtan të majt, të cilët na e thonë në nëzë që një pjesë e burimeve njerëzore do duhet të miksohen për shkak se bashkia sot që ne po flasim nuk ka staf. Okej, e fundit pyetjet lutem, brënda ndoshta 2 minutash maksimumi, më jepni një koment tuaj në lidhur me deklaratën e Zotit Gjikuria, ku tha se rivali im nuk është Zotit Tavo, po Zotit Rama. Si e komentoni ju këtë qëndrim të ti? Dhe qëfar këtë dashur të thotë se ju keni qenë afër ti? Kjo është deklarata ime e disa muajve,
dhe sigurisht që edhe ditën e djeshme përpara se zotin Gjiguria të dilte në daljen për kolegët tuaj gazetarë që ishte aty e kemi diskutuar, por edhe gjatë fushatës ne nuk kemi trajtuar Vangel Tavon si kundërshtar, qoftë Petro Gjiguria, qoftë Partia Demokratike. E kanë nënvlerësuar zotin Tavo, zotin Gjiguria dhe kanë ngritur lart veten e tij si kandidat? Jo, s'ka lidhje. Problemet në bashkinë e Himarës i ka shkaktuar Edi Rama. Problemet në territorin e bashkisë Himarës i ka shkaktuar Edi Rama dhe Jorgo Goro. Dhe ne kundërshtarin ne kemi parë problemin kryesor në bashkinë e Himarës, kemi parë tek Edi Rama. Dhe duke qenë ai problemi pa diskutim që atë kemi konsideruar edhe kundërshtarin kryesor. Dhe këtu nuk është asgjë, nuk ka ndonjë herezi apo nuk ka diçka atipike në rast. Më shumë se sa kaq, po. Zoti Dhuri, kënaqësi të zhvilloja këtë bisedë me ju. Faleminderit. Gjithashtu. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj bisede, shkojmë në publicitet, kthehemi sërish bashkë me një tjetër të ftuar.